Përshëndetje, unë jam Gjana nga Vetura TV. Sot do të pyesim qytetarët nëse besojnë ata në horoskop apo jo. Le ta zbulojmë. Te horoskopi, edhe po dhe jo. Se ndonjëherë dalin, ndonjëherë s'dalin ato që thot horoskopi. Mendoni se është thjesht titull, horoskop apo? Unë e lexoj si titull, po pastaj se çka në brendësi e shohim pastaj duke e lexuar horoskopin. A besoni në horoskop? Deri diku. Janë varet është zgjedhja e çdo kujt, të besojë në çfarë do ai. Pastaj. E ndjekni? Ndonjëherë, shumë nga mami. Ju kanë dal ndonjëherë? Po ndonjëherë, po ndonjëherë. E lexoj shpesh. Po kur më intereson e besoj. Ju ka dal ndonjëherë? Del nga herë, del. Del? Del, del. Nga i herë. Në pëlqen horoskopi. Mendoni se është thjesht titull, apo? Varet, nuk e di që të them se qarë është thjesht. Kur vjen puna për karakteristika që ka një shenjë, nuk i besoj, se mos më dalin asë njerë, po ndoshta për... mund të them që një herë në muaj mund të ndali horoskopi sakt, kështu që nuk është se kam një opinion të sakt në lidhje me horoskopin. Mendo se është thjesht titull? Horoskopi që të parashikon të ardhmen e kështu. Po dhe mund tjetë, nuk e shoh të parashikueshme që tjetë. Horoskop, unë jam Luani. Edhe nuk e dija besoj, po horoskopi beson të kundë me sa ka marrë vesh. Se të gjithë më thonë një si Luani, që Të ka dalë ndo njëherë horoskopi? Të vërtetat? Nuk e kam lexuar ndonjëherë të në të drejtë, kështë vjen keq nuk e di. Ju besoni? Nuk e di se besoj. Little? Pak. Pak, shumë pak. A e ndjek horoskopi? Shumë. Të ka dalë ndonjëherë? I besoj. I besoj shumë. I besoj. Se një gjë që ta besosh do të del, no? Se ndryshe nuk e beson, as mos e lexo fare, si thohet, no? Shumicës nuk i dali. Unë i besoj edhe kështu që më pëlqen dhe e seguaj. Mendon se është thjesht titull, horoskop apo? E janë konsilje, janë konsilojnë për gjornatë, no? Si ta afrontosh. Kështu që si mas asajt, no? Vazhdo njëriu ditën. Në horoskop? Jo. Së më ka dalë asë një gjë prandaj në horoskop. Po mirë është, në fakt besosh. Unë besoj më shumë të Zotit. A më atër besoj shumë me Zotit. Jam shumë bazë Zotit. E i Zotë në falja arabit. Unë jam peshorja dhe e sho vazhdimisht, bile të dhoma gjumit, kam një peshore të madhë ati që simbolizon ditë lindën time, pos peshorja është dhe simboli i drejtësisë, në me thanë, dhe unë shikoj horoskopin dhe ka raste që në që se thot është një ditë e keqe për ju, së leviz nga shtratë, këri në shtratë gjithë ditën. Kështë që jam i kujdeshëm me horoskopin. I beson i plotësisht? Po, po, edhe në familje, dhe me thonë, i shod, dhe me thonë, cilë shenja një dhe ta, edhe jam më i kujdeshëm dhe me shok të ashtu, me cilën shenjë për shtate, me cilën ashtu, dhe me thonë, horoskopin e shod dhe në frëngjisht dhe në shqip, dhe me thonë, pasi i kam mbaruar studimin të lartë në frëngjisht dhe e kuptoj. Edhe po, edhe ja. E shofat e timen, shënjën time, edhe të gocës, edhe pasaj dhe s'ka kale, le t'kaloj të tjirat. Kaloj rrallës e... Rrallës. S'me interesoj ta. Ju ka dalë ndonjë herë? Nuk i kam vërre. Po, kur i digjoj në njerë, dhe mu, kjo u përpudh ka me mua. Po, në përgjësi, shof që mosha jonë për shumur, nuk i ka. Ato flasin për dashuri, ato flasin për pun, ato flasin për gjëra. Unë i kam kaluar këto tashi dhe shumë gjëra nuk përputhen me moshën tonë nga horoskopi. Kështu e mendoj unë. E se kur gjejmë fjalë të mira nga horoskopi ne themi, "Oh, jo, se kjo më përshtatet mua." E jo, unë edhe kur e dëgjoj negative dhe kur e dëgjoj pozitive, them, "Oh, kjo." Po prap, e kalojmë. Se çfarë sjell fati nuk i dihet. Besoj. Në të cili ndiqni më shumë? Unë ndjek në ajo, qaj thonë, top qajnë qaj shumë. E ronjus me qajnë ndjerë njerë, ju këtër klonë, në qitë.
A ju ka dalë ndonjëherë horoskopi? Jo, kur prejt më dalë. Besoni për si ka dalë? Jo, s'ka dalë akoma, kur dalë. A besoni në horoskop? Jo. A besoni në horoskop? Edhe besoj dhe s'besoj, nuk para besoj. Mendoni se është thjesht titull, horoskop? Shtë them unë, një të vërtet mund t'a ketë, dhe ka, se studime janë ato, po që shumë nuk i besoj horoskopit. A besoni në horoskop? Jo. Pse, mendoni se është thjesht titull? S'besoj, thjesht nuk i besoj. A besoni në horoskop? Jo. Pse? Nuk besoj. A besoni në horoskop? Jo. Mendoni se është thjesht titull? Nuk kam vrarë mendje ndonjëherë për horoskopin, më thënë të drejtën jam përpjek me gjithë gjërat vetë. Besoj, besoj. E kam qejë kur e dëgjoj horoskopin tim. Ju kanë dalë ndonjëherë? Ndonjëherë dalin, ndonjëherë s'dalin. Vazhdoni, besoni prapë edhe kur s'dalin? Është si argëtuese më shumë, si argëtim. Si argëtim, po. Me kalu kohë, me kalu kohë. Ne ka luko, nuk qapi, për nuk... është për qapi, unë jam gaforja. Njën gjëna që, ajtë mom, me ka luko kur thotë të kompajzë. A besoni në horoskop? Po them të drejten, jo edhe shumë. Se? Nuk e di, nuk jam i dhenë pas horoskopit, them të drejten. Qëfar me ndoni, se është thjesht titull, apo... Besoj se, do më thënë, besoj se edhe ato që i thonë, dhe më thënë, i përstatin njeriut, po unë për vete nuk e se jam i dhen pas horoskopit. A besoni në horoskop? Pak. Ju ka dalë në një herë kur e keni dëgjuar? Po, ka dalë, po ai prafshin shumicën, nuk bazohen shumë në horoskop. Mendoni se është thjesht titull horoskop? Apo? Pa... Nuk e di, nuk e njohë mirë horoskopin, nuk ndodhë në shumë, nuk e shqoj shumë rrallë, dytëre në vitë. Besoni në horoskop? Ja. Si s'besoni mo? Nuk besoj. Mendoni se është thjesht titull? Nuk e di si gjykoj njerëzit, unë personalisht nuk besoj. A besoni në horoskop? Ja. Nuk e ndiqni fare? Ja, ja, absolutisht ja. Mendoni se është thjesht titull? Po, patjetër. Unë besoj në Zot. Ja, në horoskop. Nuk e ndjek hiç, mendoj se është një budallëk i madh, si gjë, edhe mendoj që është thjesht një krijim i ignorancës njerëzore. Dhe të paktën mendoj që personi i cili është pak më inteligjencë do kuptoj që nuk ka të bëj shumë se ç'a lidhje ka nyjet apo se ç'a forme kanë apo mënyra si janë vendosur rryet, por unë mendoj që është një person më i madh, pra është një Zot i cili na nje të gjithë ne, edhe i cili na do, edhe unë vetë besoj që Jezusi është vetmja rrugë për të shkuar në parajsë, dhe nuk besoj që yjet apo fati apo gjitha këto ndikojnë në jetën tonë më shumë se sa Zoti dhe zgjedhjet tona. Po për ata që e ndjekin çmendin? Mendoj, nuk e di se si kanë shkuar deri tek horoskopi, por mendoj personi që vërtet po kërkon për të dëgjuar se çfarë do të ndodhë me të, nuk ka nevojë të shkojë tek horoskopi, ka nevojë të kërkojë Zotin. Kjo ishte gjithçka e përgatitur nga Aventura TV, të dashur miq, si jemi në pyetjen e radhës.